Rreshtet e shiut dhe era me intensitet të lartë kanë përfshirë territorin e qarkut Shkodër gjatë natës. Sipas të dhënave të mbledhura nga administratorët e njësive administrative, situata paraqitet e qëndrueshme dhe nën monitorim të vazhdueshëm. Në bashkinë Shkodër, rreshtet kanë vijur me intensitet të lartë her pas here dhe në formë shtrëngate. Pavarësisht kushteve atmosferike nuk raportohen probleme apo dëmtime në infrastrukturë. Shtetësim mbetet Bashkia Fushare, sa i takon rënjes së gurëve si dhe mungesës së energjisë elektrike. Në akset Koplik-Bog, Dedaj-Razëm dhe Bog-Theth, rreshtet kanë qenë të pranishme gjatë gjithë natës dhe vijojnë edhe aktualisht. Pavarësisht kushteve atmosferike, rrugët janë hapur dhe pastruar, ndërkohë që mjetet qarkullojnë pa probleme. Strukturat përgjegjëse ndodhen në gatishmëri për të monitoruar situatën dhe për të ndërhyrë në rast se rreshtet intensifikohen. Deri tani nuk raportohen për bllokim apo pengesa në qarkullim, ndërsa drejtuesve të mjeteve u bët apel për kujdes të shtuar në zonat malore për shkak të lagështirës dhe uljes së dukshmërisë. Autoritetet do të vijojnë ndjekjen e situatës së motit për gjatë ditës me fokus garantimin e sigurisë rrugore dhe aksesueshmërisë në të gjithë akset e qarkut.